Qytetarët e Prizrenit i kanë dhënë mbështetje peticionit të shoqërisë civile kundër shtrëngimit të rrymës. Që në ditën e parë të kësaj nisme, ata kanë krijuar radhë të stenda ku po bëhet peticioni me të cilin po kërkohet nga zyra e regulatorit të energjisë që të anulojë vendimin për ngritjen e çmimit të rrymës për 5.18%. Bardha Kryezeu nga OJQ Etnika, që është organizatore në nshkrimit të këtij peticioni në Prizren, tha se ky peticion është bërë në emër të qytetarëve konsumator, 70 organizatave dhe sindikatave që janë mbledh bashkë për ta kundërshtuar vendimin për shtrejtimin e energjisë elektrike i nxjerrë me 29 gosht 2014. Na këtë vendim po dojnë me ndryshu edhe me faktikisht me hek të vëshën prej faturave të rrymës, me hek çmimin e çmimit që na është ngarku neve në faturat të rrymës, edhe gjithashtu ajo 5% që i rrymës që na rritet për shfrytëzim të rrymës. Do me thonë, qytetarët po ngarkohen shumë me këto vlera që na janë caktu prej ZRS. Qytetari Refki Kurtaj thot se e vlerëson lartë organizimin e këti peticioni, nga se, si pas ti, shtrëngimi i energjisë elektrike është i papërballueshëm për gjepin e qytetarëve të Kosovës. Së më vërtet, jemi në hall në shtrëngimin të kësaj energji. Që dy herë për në përshim e këtë që jemi në papunë. Qëllë djetë jemi pa fund, nuk dim, asë kemi ka të marëm, asë kemi ka të pagunë, ta gjithë mund në shtetën, me shmimi, me zdo shmimi, dhe sa në është në kulli. Pra ta dhe me shmimi ta në shtetën, se nuk është në rejtë. Ndërsa pensionisti Muhammed Bytyqi, që dikur punon të arsimtar, frikësohet se shtrëngtimi i rrymës u hap derën edhe shërbimeve të tjera për ngritje të çmimeve. Unë sidomos po shumica, kur them unë edhe shumica janë si unë, nuk kanë mundësi me pagu një kosto kaq të lartë, edhe të rrymës, edhe të shumë prodhimeve të tjera, por kjo sidomos e godet standardin drejt për së drejti. Sepse me shtrëngtimin e rrymës, ju hapet rruga të gjithë të tjerëve të shtrejtojnë edhe shërbimet, edhe prodhimet e tyre, tregtia dhe shumë shërbimet e tjera. Kjo është ngritja e dytë e çmimit të energjisë brenda këtij viti, ndërsa kësaj radhe KEC është arsyetuar me shpërthimin e muajit qershor në KEK dhe nevojën për të blerë energji gjatë muajve të dimrit për shkak se KEK po parashikon vështirësi në prodhimin e energjisë. Aksioni në shkrimit të peticionit që filloi të hënën po organizohet njëkohësisht në 9 komunat të Kosovës dhe do të zgjasë deri të premten.